Dy zjarre kanë rënë në Durrës pas ditën e kësaj të shtune, por fatmirësisht pa persona të lënduar. Flakët kanë përfshirë një servis makinash në aksin Durrës-Shijak, afër Rushbullit. Zjarri ka qenë i madh dhe e pamundur për t'u vënë nën kontroll. Për shuarjen e tij kanë vërritur disa zjarfikse dhe forca të shumta policie, por pamundur të shpëtojnë makinat që gjendeshin në të. Për shkak se në servis kishte një numër të madh automjetesh, zjarri është shoqëruar edhe me shpërthime të shumta. Lidhur me këtë ngjarje, policia ka dalë në një komunikat zyrtare ku bën me dije se zjarri ka rënë rreth orës 19:55 minuta dhe se për të shmangur rrezikun, është bërë evakuimi i banorëve dhe devijimi i trafikut. Në vendngjarje kanë shkuar 5 makina zjarfikse, duke bërë të mundur izolimin e përhapjes së mëtejshme të flakëve. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Tiranës, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë dhe të komisariatit të policisë Durrës kanë evakuuar banorët përreth, duke i larguar jashtë perimetrit të sigurisë. Shërbimet e policisë rrugore të Durrësit kanë marrë masa për devijimin e qarkullimit dhe moslejimin e kalimit të asnjë automjeti në afërsi të servisit të përfshirë nga flakët. Në vendngjarje ndodhet edhe grupi hetimor, ku vjen puna për zbardhjen e rrethanave të rënies së zjarrit në këtë servis. Vjen puna për shuarjen e plot të tij, thuhet në njoftimin zyrtar të policisë. Ndërkohë, një tjetër zjarr ka rënë në një banesë në qytetin bregdetar të Durrësit, e cila u shkrumbua plotësisht. Fatmirësisht, edhe në këtë rast nuk ka patur persona të lënduar.